Duhet të ishte ditë gëzimi në familin e Gjemal Vrapit në fshatin Suk 2 të komunës Strug në Fjer, pas i fejon të vajzën Merushen, që në djetor në bushtet 18 vjeç, por është thyrë në një ditë morti, pas i bajrami 73 vjeç, vëllaj Gjemalit 69 vjeçar, ka vrarë të të fundit Merushen të emën e me që ishte edhe bashortja Gjemalit dritën 23 vjeqe, si dhe vëllan tjetër, besimin 60 vjeq, i cili kishtë ndërhyrë për të shmangu gjak në banesën e Gjemalit. Pas krimit, Bajrami është larguar në dritim të një are me misër, ku i rrethuar nga policia ka vrarë veten me të njëtën qifte gjahu, që kishtë vrarë 4 pjestar të tjerë të familjes, vetë vrasja kam pëllur qështjen për policin, ndërsa jetimet janë përqëndruar në motivin që bësh shkak për këtë masakër në familjen vrapi. Burimet policore thamë për e një report se njëra lidhët me fejesën e merushës për të cilën gjëgjaj saj Bajrami nuk ishte dakord, por është ende e paqartë se cëfare kishte zëmëruar ka qkeqas Bajramin që të kryen të një reagim të tjil, duke shkuar me qifte në familjen e vëllajt, ku përgatit dreka e fejesës dhe të vristë tre pjestar të kësaj familje, vëllan dhe në fund veten.